Shprej mishë që do ta shpallin pavarësinë, qoftë edhe në mënyrë të njashme, mbasi të mbarojnë votat. Ajo që doja të trisha pak vëmendjen e opinionit publik është nëse keni parasysh legjendat e bajlosëve dhe katalanëve. Katalanët janë pikërisht katalanasit e Spanjës, që në shekullin e 14-15 kishin pushtimin e gjithë mesdhëut dhe gjithë. Në mitologjinë shqiptare katalani është me një sy në ball, vetëm me një është. Katalani është lidhet pikërisht është real pra me katalanësin e sotëm. Pra kanë qenë një popull mbretëria e Aragonës si natkopa. Unë do ta shikoj pak po, edhe antropologjikisht. Këta janë një popull shumë vital dhe shumë i pa gdhëndur në kuptimin e nënshtrimit në autoritetet më të larta. Duke ndër futboll. Po. Megjithatë historikisht kanë qenë gjithkohës të padrejtuar sepse s'kan qenë asnjëherë mbretëri më vete, kanë qenë gjithmonë nën kurorën e Aragonës dhe prandaj ka pasur një periudhë tranzitore një dekadë republikës. Ka pasur edhe republikë dy herë madje, dy herë nga disa vite, por në historikun e tyre është e çuditshme sepse edhe pse s'kan pasur asnjëherë kurorën e tyre, gjithmonë e kanë këtë tendencë. Unë do bëja edhe një lexim tjetër të gjetur sot diku në shtypin italian që mund të jenë edhe oligarkët, pra këta të pasurit që jetojnë në Barcelonë, pikërisht pra parësi ekonomike është, por nuk është ka popull i thjesht, por pompohet nga lart. Po si ka votuar populli thjesht 91%? Sepse ka ngacmuar ndjenjën e krenarisë tyre. Po pompohet jashtëzakonisht nga lart. Kjo dhe për të mbrojtur interesat e tyre kanë votuar këtë gjë. Po. Por ajo që doja të thosha shprehmisht është kjo që